A, dhe është e mirë që vari tjet i thellë. Dhe kjo nuk është bërë asisht, është e mirë që vari tjet i thellë. Por çfarë arsye? Që të ruhet trupi i besimtarit. Trupi i besimtares. Që mos për çdo rast, a, për ndonjë ujë, për ndonjë erë, për ndonjë diçka, mos të ketë mundësi del trupi jashtë dhe ndoshta të merret prej egërsirave apo prej kafshëve, të merret në përkon trupi i njeriut apo trupi i besimtarit. Tjetë vari i thellë, për gratë pak ma shumë apo njëjtë si burat, a, për fatë kështuat gratë prej të këqijave, prej nënçmimin dhe tyre, që me qenë të mira si kishim fut në varë ma thellë. Po, gratë janë të tiloji që edhe në varë, sa ma thellë duhet me i fut ato. A ka diçka dalim? Ndërmjet burit edhe gruas nuk ka dalim. Varë është i njëjtë i varë. Si për burat, si për grad, vari duhet jetë i thellë njëjtë. E nëse dikush ka thonë që vari për grad jetë pak ma i thellë, për çfarë arsye? Për nënçmim, për fajsim, jo, për atë që e përmendëm. Që edhe ma shumë të ruhet trupi i grave, nga se trupi i tyre ka nevoj që të ruhet ma shumë duke qenë gjalla apo duke qenë vdekura.